Elvira, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Mirëdita, Linda, ju përshëndes. Gjithashtu, gjithashtu. Unë dua të filloj në fakt me Elvirën, sepse sot në Bosnjë-Hercegovinë është ditë zie për humbjen e jetëve të njerëzve dhe për personat e zhdukur natyrisht për shkak të përmbytjeve. Si është tani situata, Elvira? Është qetësuar, vazhdojnë kërkimet për personat e zhdukur? Momentalisht situata sa i përket motit është shumë e mirë, moti është me diell dhe nuk ka të rrëshura me shi, kështu që të gjithë atyre që janë mobilizu për me aktivizu edhe me aftëzu qasjen në për fshatrat të cilët janë ndërprej me këto vërshime me rrugë, është inicu, do me thonë, kontakti dhe njëherë për njëherë funksionimi i shkëmbimit të mallrave dhe të ushqimit është në nivel të ultë, mirë po momentalisht ka do me thonë, qasje me gjana ushqimore dhe nevoja të tjera të për popujt të cilët të kanë mbet të uzurpuar nga këto vërshime, përmbytje. Ndërkohë, cilat kanë qenë zonat më të prekura atje nga përmbytjet? Këtu ishin 5 komunat të Federatës të Bosnës dhe Hercegovinës, komuna e Kreshevës, komuna e Kiseljakut, komuna e Fojnicës, komuna e Jablanicës dhe Jablanica e Poshtme. Këto 5 komuna kanë qenë dikum pak më shumë, dikum pak më pak, mirë po më së shumti ka qenë e prekur komuna Jablanicës, ku një fshat i cili quhet Jablanica e Poshtme, bukfalisht është mbulu me dhej. Edhe aty kanë pësu më së shumti me viktima njerëzore. Ne kuptoj, por vazhdojnë përpjeket për të gjetur personat e zhdukur, apo jo? Sa i përket përpjekjeve, mund të falenderojmë të gjitha atyre që në mënyrë aqë urgjente janë mobilizu duke fillu prej niveleve qeveritare, prej niveleve jo qeveritare, me të gjitha kapacitetet që i kanë pas në dispozicion, janë vendosë në shërbim të pastrimit të dëmeve katastrofale që i ka shkaktu kjo përmbytje bas shirave të mëdha. Për dy ditë është aftëzu qyteti i Kreshevës dhe i Kiseljakut, tash qasjet në rrug janë pothuajse normale. Sa i përket qytetit të Jablanicës, i cili ka pësu, gjithashtu ka qasje, mirë po të nga dalituar, mirë po intensivisht punohet në spastrimin e pjesëve të qëhuar mësë shumëti, edhe në gjetjen e personave të humbur. Ne kuptoj. Elvira, sot atje është ditë zie dhe ajo që mund të bëjmë ne është të shprejmë ngushëllimet tona dhe të shpresojmë që sa më shpejt situata të kthehet në normalitet e natyrisht të gjenden 16 persona që ende konsiderohen të zhdukur. Unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Faleminderit shumë, Elvira. Faleminderit, Linda. Faleminderit. Miru pafshim. Miru pafshim.